Përshëndetje, në këtë video do flasë për numrat në Shqip. Përgjigjem një pyetje që më erdhi në profilin time në Instagram. A mund të bëni një video me numrat në Shqip? Dhe vendosa që këtë video ta bëj kështu. 0 1 2 3 4 5 6 7, 8, 9, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 1000, 10.000, 100.000, 1 milion. 1 miliard. Numrat ndërmjet 10-s dhe 20-s, 20-s e 30-s formohen si 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, pastaj vjen 20. 20 e 1, 20 e 2, e kështu me radhë. 30 e 1, 30 e 2, e kështu me radhë. 40, 41, 42, e kështu me radhë. Vazhdojnë të gjithë numrat. 101, 102, për shembull 151. Pra në Shqip, për të lidhur numrat me njëri tjetrin përdoret lidhëza e. 1000, 1130.